Edhe java e tretë e vitit akademik në Universitetin e Shkodrës ka nisur bojkot të procesit mësimor. Kryetari i Sindikatit të Pedagogëve Shkodër, Peter Saraçi, tha se nuk kemi pasur një ftesë nga Ministri i Arsimit për diskutimin e pikave, ndërsa për grevën do diskutohet në ditën e vijim. Ende nuk kemi pasur zyrtarisht një ftesë nga Ministri i Arsimit për diskutimin e pikave që ende nuk janë realizuar. Greva është e përgjithshme dhe i përket vetëm kryesisë të atë rasti. Në këtë lloj rasti kur thirret grevë, pastaj secili punonjës ka drejtën për me u bë pjesë e grevës ose jo. Për këtë nuk kam ende informacione zyrtare, sepse sipas asaj që kam marrë veshën nga kryesia, do deklarohet në ditët në vijim. Kjo gjë do të vendoset nga gjithë së bashku. Gjithë jemi në të njëjtën situatë, nuk ka të parë ose të fundit, jena të gjithë barabartë, jena gjithë në të njëjtën shqetësim, gjithë në të njëjtën problematikë. Kështu që kjo gjë do të diskutohet nëpër departamente, do të diskutohet nëpër fakultete dhe do të vendoset bashkarisht, nuk ka një person i cili mund të vendosin për gjithë tjerë. Pra është një vendim që duhet marrë nga gjithë bashkë. Në mbështetje të protestës është edhe ish rektori i Universitetit të Shkodrës, Adem Bekteshi, i cili tha se kërkesat e pedagogëve janë të drejta dhe qeveria duhet ta shikojë më thellë procesin, pasi pedagogët janë ekselentët e arsimit të lartë. Unë mendoj që kërkesat që kanë bërë gjithë kolegët e mi janë të drejta. Kanë kërkuar një barazi me kolegët në rajon, jo më shumë. Qeveria duhet ta shikojnë më thellë procesin. Pedagogët e gjithë Shqipërisë, jo vetëm pedagogët e Shkodrës, janë ekselente të arsimit të lartë.